Ajo besoj që e ka shijuar shumë më tepër, më shumë nga të gjithë arritjen tënde. Shumë e vërtet, prindit e mi e kanë shijuar më shumë nga të gjithë, sepse fillimisht ja kam nisur me disa konkurse, me disa çmime dhe sa herë i merrja gjithmonë me vete dhe nuk e kuptonin shumë. Dhe kur bëja gjithmonë konkurse thonte okay, mora çmimin e parë. Ma ndi kur do të shoh në televizor, ai konkurs më pëlqen sepse u mlidheshim gjithë duke e parë dhe ja realizova ëndrrën. Por kam një moment bukur me prindit e mi kur mora çmimin e Prix scolaire de la Légion d'honneur u dha në prefekturën e Lyonit dhe kur ishim brenda çdo gjë ishte e bukur, e larm, florit, çdo gjë e kuqe, shumë fantastike dhe i thash mamit atë kujtohem kur qëndronim gjithë natën jashtë duke mbajt radhën për letrat sepse është është shumë e komplikueshme dhe sot ja ku jemi. Dhe këto janë disa momente që t'japin shtysë tesës përpara.